Për shëndetje Scrubs. Kjo është një video për të gjithë Scrubsat e mi, të cilët më kanë kërkuar që realizoj një video me veshje të ndryshme nga Fashion Nova. Por vendosa ndryshe nga herë të tjera që ta realizoj jashtë. Do të në disa lokacione të ndryshme, kam marrë edhe veshjet me vete. Mos më pyesni se ku do të ndrohem, sepse këto janë çështje që i përkasin një blogeri. Por megjithatë, unë shpresoj që ta shijoni këtë video dhe pse jo të keni disa ide se si të ndisheni me veshje sportive. Kështë seti imi preferuar, një nga setet që unë kam zgjedhur me shumë dashuri tek fashionova.com, duke qenë se shpenzoj një kohë të madhe në palestër, natyrisht që setet më të mira për të shkuar në palestër i gjeni tek fashionova.com dhe këtë ja u them me bindje. Këtë set që unë kam zgjedhur e gjeni në ngjyra të ndryshme, unë kam zgjedhur këtë ngjyrë ngri, duke qenë se janë pak elegante dhe nuk dua që të dukem nda që dobët, preferoj që muskujt të më vjen më shumë në pa, dhe si material duket se i tregon në format e trupit më së miri. Dhe për të gjithë vajzat që kanë probleme me push-upin, këto kostume, këto sete, të japin edhe mundësin që të kesh push-up tek pjesa e gjopsit sipër. Kështu që nuk do të dukesh pa forma, ndërkohë që ju bëni palestër, mund të dukeni edhe shumë bukur njëkohësisht. Shkoni tek fashionova.com edhe zgjidhni ngjyrën tuaj të preferuar të këtij kostumi. Hey Scrubs, sapo gjeta një cep dhe u ndrova më një herë, sepse duke qenë se edhe koha është freskuar pak, vendosa të vesh kostumin tim të preferuar. Mund ta krahasoni edhe me modelen, me të vërtetë gjërat që unë blej më së shumti tek Fashionova që i porosis, janë njësoj si modelet që paraqitet tek fotoja. Ky është një kostum që me të vërtetë më pëlqen shumë, sepse mund ta përdorni pikërisht këto pastitat që janë pak më të freskëta. Dhe materialin e kam me të vërtetë shumë të mirë. Nuk e prisja në fakt që të ishte kaq i butë si material dhe janë veshje të cilat un kam provuar që t'i laj edhe shpesh dhe kam provuar ose kam testuar që të gjitha veshjet që un marr atje, kryesisht edhe këto sportive, edhe pse sa më shumë, sa më shpesh lajm, nuk prishen. Dhe kjo është një nga gjërat kryesore pse unë sugjeroj gjithmonë që ju të blini tek Fashionova, pikërisht për këtë arsye. Përveç se materialit, mund t'i gjeni dhe në ngjyra të ndryshme, por ka edhe sete të tjera me zinxhir, jo vetëm me kapuç, por unë preferoj këto me kapuç më së shumti, se edhe po bëri pak më shumë freskët, vendosim kapuçin dhe nuk kemi top. Hello, hello! Faktikisht po më shohin të gjithë njerëzit shumë të çuditur, sepse kam vendosur që mos t'ja heq ende etiketën, duke qenë se duhet t'i provoja një herë, dhe po mos më bënin, do t'i kthej mbrapsht. Unstoppable Active Legging in Scalp Tech është seti që sapo kam provuar tani, sigurisht ju tash po dini se ku e porosis, dhe më pëlqen në faktikisht përveç se materialin që e kanë super, po më pëlqen më shumë si model. Sepse mund të vendosim edhe gishtat kështu për në palestër, ose dhe mund të mbajmë kështu, shumë thjesht. Është një set shumë i bukur dhe mund të them që deri më tani nga të gjitha ato që unë kam provuar, ky është seti im i preferuar. Dhe pse jo, mund të marrë të përsisë edhe gjithë të tjerë. Legacy Folded Hem Active është emri i kostumit që unë sapo kam provuar. Kam përshtypjen se të gjitha adhuruesit e kostumeve sportive nuk mund të mungojnë në garderobën e tyre një kostum pikërisht nude, sepse është i kombinueshëm me të gjitha. Është praktik, sepse kemi pantallona të shkurtra dhe një bluzë me zinxhir. Ok, poshtë kësaj kam setin që provova pak më herët. Me gjitha të më pëlqen shumë, nuk e di si e shihni ju, duket njësoj me modelen e fotos. Provojni të shkoni tek fashionova.com dhe të zgjidhni kostumin tuaj të preferuar, në ngjyrën që dëshironi, në masën që dëshironi. Me masat zakonisht të gjithë veshjet e fashionovës janë ok, kështu që nuk do të hasni probleme.
ishte një ditë shumë e lodhshme faktikisht, sepse të ndrosh lokacione, të ndrosh veshje të ndryshme, vetëm blogerët mund ta kuptojnë këtë punën që ne realizojmë. Por ja vleti sepse u kënaqa shumë që ju tregova disa nga kostumet, nga sugjerimet më të mira që mund të merrni për veshje sportive. Porosit e mia janë gjithmonë tek fashionova.com, kështu që nxitoni që të porosisni sepse me të vërtetë marrin shumë shpejt edhe masat dhe nuk ka kohë. Mos harroni që të bëni like, subscribe edhe tek Fashionova në YouTube, por edhe tek Chiara Tito, sepse do të vinë video të tjera shumë interesante. Unë tani po iki se me të vërtetë u kënaqa për dhe u lodha. Do të shihemi në video të tjera, mos harroni të komentoni, mos u largoni pa komentuar. Mirupafshim.